Mbrëma, mirë se rierdhët në pjesën e dytë emisionit Ndëror Teleshikues. Mbrëma për gjithë ju që jeni afruar tani pranë ekranit, dhe ndoshta nuk keni qenë vëmendshëm gjatë pjesës parë, ishim me zonjën Mimoza Afizi në pjesën e parë, e cila shpjegoi pozicionin e vet brenda librës pas lajmit për përjashtimin e saj nga kjo organizatë. Pjesa e dytë është dedikuar situatës politike. Kemi në studio 4 panelistë, përfaqësues të forcave politike. Tema bazë e këtij debati politik do të jetë pikërisht protesta 27 janarit, kauza dhe opozites që do ta shtyjnë atë të protestojnë në datën 27 janar në sheshin kryesor të kryeqytetit. Pas 3 ditësh pikërisht të shtunën, opozita e bashkuar do të protestojë në bulevardin kryesor. Mesazhi është largimi i kryeministrit Rama, kështu ka thënë kryetari Basha sot, a është e thjesht largohet kryeministri i cili vetëm prej 6 muajsh në zgjedhjet e kaluara u rikonfirmua me një mazhorancë votash dhe ka në parlament një mazhorancë solide tashmë. Situatën do ta diskutojmë, ju prezantojmë me njëherë të ftuarit e mbrëmjes së sotme, Klodilda Ferrati, deputete e Partisë Socialiste, mbrëma, mirë se erdhët. Faleminderit që jeni me mua në studio. Klevis Balliu, deputeti i Partisë Demokratike, mbrëma. Keidi Mehmetaj, deputeti i LSI-s, mbrëma. Faleminderit që jeni me mua. Etjen Xhafaj, Fondës Ministri i Jashtëm, mbrëma. Faleminderit që jeni të gjithë në studio. Le ta fillojmë me një material të shkurtër mbi protestat e opozitës dhe gjithçka rreth saj, si është thirrur, cilat janë konturet e kësaj proteste, mesazhet që do të lançojë opozita, kauzat, arsyet, qëllimet etj. Dhe rikthehemi të diskutojmë në studio. Opozita ka lajmëruar mbajtjen e një proteste të madhe në 27 janar. Prej gati 2 javësh, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka nisur dhe një tur takimesh në rrethe, duke ftuar qytetarët të vinë në protestën e së shtunës. Sipas Bashës, vendi ka nevojë për një qeveri antimafia që të ndalë zullumet e Edi Ramës, për të cilin thotë se është në ditët e tij të fundit të qeverisjes. Nëse je pa punë dhe po mendon të largohesh, mos u largo. Eja me ne, bashkohu me ne në sheshin e protestës. Nëse je i ri dhe nuk gjen dot punë, mos e ul kokën, bashkohu me ne në sheshin e protestës. Ta nisim ndryshimin e madh ditën e shtunë me 27 janar për ta bërë Shqipërinë si gjithë Europa. Por cilat janë arsyet e kësaj proteste? Çdo gjë nisi me zgjedhjen me vetëm votat e mazhorancës të prokurores së përkohshme të përgjithshme. Opozita zhvilloi atë ditë edhe një protestë përpara kuvendit, protestë e cila precipitoi edhe në përplasje me policinë. Me një herë më pas, opozita e bashkuar u dakordësua që në 27 janar të zhvillonte një protestë të madhe kundër qeverisë së kryeministrit Edi Rama. Nga ana e saj, vetë mazhoranca ka argumentuar se lëvizjet e opozitës synojnë pengimin e reformës në drejtësi dhe bllokimin e proceseve integruese të vendit. Rikthehemi në studio, e fillojmë me opozitën. Opozita në proteste, ta, 27 janar, etj. Cilat janë realisht mundësit për t'ju imponuar kësaj mazhorance solide nëpërmjet protestave, Balliu? Mendoj që mundësit janë shumëta duke parë problemet që ka kjo qeveri, që fillojnë që me inkriminimin e institucioneve të shtetit, e cila është një, sot, jo më një tezë e opozitës, po tashmë kthyer në një fakt, duke marrë parasysh qoftë pezullimin më të fundit të shefit policisë Korçës, por dhe të atyre 3 drejtorave të policisë të Vlorës, përgjimet për ish-ministrin e brendshëm, por mbi të gjitha mjafton dhe të shohësh qytetet e Shqipërisë që janë sot në një rrënim ekonomik të jashtëzakonshëm. Unë vetë jam deputeti i Pogradecit dhe takoj çdo fundjavë banorët e Pogradecit, të cilët jetojnë në një qytet ku papunësia ka arritur shifra të frikshme. Dhe jo vetëm kjo, por infrastruktura në qytete dhe në fshatra është gati inekzistente. Shkollat nuk janë aty. Pra, në tërësi jemi gati në një shtet fiktiv. Dhe këtë e provon dhe fakti që institucionet kryesore të shtetit sot janë me drejtorat të përkohshëm. Ne sot kemi një kryetarin e shikut është i përkohshëm, drejtori i përgjithshëm i policisë është i përkohshëm, kryeprokurori është i përkohshëm. Ky është një shtet i përkohshëm që do të thotë që ka edhe një qeveri të përkohshme. Kjo qeveri sot nuk ka absolutisht as nga pikpamja morale, por edhe nga institucionet që ajo zotron. Sot kemi
Kryeministrin Rama sot është krye prokuror, do të bëhet krye gjykatës, edhe me rregullorën e re që po mundohet vjen në parlament, që t'i drejtoj ai, të vendosë ai se kush arrestohet, kush nuk arrestohet në parlament. Pra janë një seri gjërash, të cilat përkthehen në një arsye ekzistenciale për çdo shqiptar për të dalur dhe për të protestuar kundër një qeverie e cila nuk jep absolutisht asnjë ofertë shprese. Dhe këtë, më së miri, e vërteton largimi i 465.000 shqiptarëve. Që dalit protestoj, dakord, problemi është keni një mesazh shumë të fortë, për nëse protesta ju kërkoni largimin e kryeministit Rama, paktën kështu ka thënë kryetari Basha sot, apo jo? Si mos të kërkojmë largimin e një kryeministri që inkriminon gjithë institucionet e shtetit. Sovrani në çdo vend demokratik është populli shqiptar, dhe kur populli del në shesh, atëherë një qeveri duhet të hapi syt, dhe një parti duhet të hapi syt, dhe të shohë dhe të dëgjojë zërin e qytetarëve. Dhe e ngjoj shpesh që sapo ka dalë nga zgjedhjet, akuzat që tashmë janë vërtetuar, akuzat e Partisë Demokratike gjatë 4 viteve të kaluara në opozitë, nxjerrin këtë proces zgjedhor që ne sapo kaluam totalisht të jashtëligjshëm. Akuzat që janë drejtuar Partisë Socialiste dhe qeverisë së Partisë Socialiste ishin se bashkëpunon me krimin e organizuar për të marrë parat e nevojshme për të blerë zgjedhjet. Është faktuar bashkëpunimi i kësaj qeverie me krimin e organizuar. Dhe kjo, gjithashtu, rrjedhimisht fakton dhe blerjen e votave. Pra në qoftë se kemi patur blerje votash, kemi patur bashkëpunim të kësaj qeverie me krimin e organizuar, kemi rrënim ekonomik, si do mund ta lejojmë çdo shqiptar, si do mund ta lejoj këtë qeveri të vazhdojë punën? Është kaq e zezë sa që përshkruan opozita sipas jush situata? Jo, s'pak. Në fakt nuk është hera e parë që opozita përpiqet të krijojë kriza artificiale. Nuk e di nëse ka për shkak të mungesës së vizionit dhe të krijimit të një leadershipi real, sa i takon asaj që duhet bëjnë në një vend demokratik një opozitë konstruktive, apo kanë arsye të tjera. Megjithatë, protesta e opozitës është një e drejtë e ligjshme e opozitës se çdo qytetari në këtë vend. Por diçka është shumë e rëndësishme dhe duhet të kihet parasysh nga të gjithë. Nuk jemi këtu në rastin kur qytetarët po ngrihen dhe kanë një pakënaqësi të tyre kundër pushtetit, kundër qeverisjes. Unë e kam përsëritur dhe në këtë studio dhe në studio të tjera, edhe një shqetësim i një qytetarit vetëm, pa nevojën e një proteste, është i tillë që për qeverinë duhet ketë sy të shohë dhe vesh të dëgjojë dhe të adresojë shqetësimet. Ama nuk janë këto çështje të cilat e delegjitimojnë qeverinë aktuale. Ne vim nga zgjedhjet, pak muaj më parë kemi pasur zgjedhjet e përgjithshme. Në këto zgjedhje Partia Socialiste ka fituar e vetme me 74 mandate besimin e shqiptarëve për të qeverisur dhe votat e marra janë vota të cilat janë rezultuar të vlefshme, të lishme që përfaqësojnë vullnetin e popullit nga raportet ndërkombëtare, misionet vëzhguese të zgjedhjeve këtu, dhe sigurisht shqiptarët, kur i dhanë vot besimin kësaj mazhorance, Partisë Socialiste, qeverisë, nuk ja dhanë sepse kishte një arsye tjetër, por populli gjykon vetëm në bazë të punës dhe të veprimeve. Edhe në mandatin e parë, por dhe në këtë mandat të dytë, jemi duke treguar se prioritetet tona që kanë të bëjnë me forcimin e shtetit ligjor, sundimin e të drejtës, reformën në drejtësi dhe integrimin evropian janë prioritete jo vetëm, përse për të kapur pikat që folet e para folsi. Pra në punë konkrete e kemi treguar me punë konkrete profesionalizmin, vendosmërinë dhe vullnetin e kësaj mazhorance, e cila sot qeverisë e vetme, pra është vetëm një forcë politike që qeverisë, për t'ju adresuar të gjithë shqiptarëve shqetësimet që kanë ngritur, të cilat janë shprehur me votën e tyre në qershor të vitit të kaluar, kur i dhanë edhe vot besimin kësaj force politike. Nuk rrëzohet qeveria, apo nuk kërkohet largimi i liderit të qeverisë nga një protestë e opozitës. Nuk është ky një mjet i cili e bën opozitën të aftë të kërkoj rrëzimin e qeverisë. Qeveria ndrohet një herë në 4 vjet, ashtu siç e parashikon kushtetuta dhe është vullneti i sovranit ai që e vendos këtë çështje. Nuk mundet sa herë ka pakënaqësi opozita të kërkoj largimin e qeverisë apo të
kryeministrit. Të gjitha proceset e ndjekura, nga momenti që është marrë mandati dytë, e deri më sot, janë procese tërësisht ligjore. Çdo proces i kryer, si zgjedhja e prokurores së përgjithshme me detyrë të përkohshme, si proceset e tjera që kanë të bëjnë me zbatimin e reformës në drejtësi, dhe çdo çështje tjetër që janë leitmotive të retorikës politike nga opozita, janë çështje për cilat majoranca ka vepruar me përgjegjshmëri, nuk të ndërpreva, Klevis, të lutem, ka vepruar me përgjegjshmëri duke zbatuar ligjin. Kush nuk është dakord me vendimet e opozitës, me vendimet e majorancës, më falni, përfshi dhe opozitën, ka gjithë të drejtën e ligjshme të shkoj në organet kushtetuese dhe ligjore që ka ngritur po Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë dhe të kundërshtoj ato vendime. Ne kemi sot një garant të drejtës në Shqipëri. Kur shkelet kushtetuta, është gjykata kushtetuese. Gjithse kush që ka kundërshtime për këto procese, ka të drejtën ti përdorë këto mjete dhe ti kundërshtoj. Sa i takon çështjes së inkriminimit, më lëni t'ju kujtoj raportet e fundit, deklaratet e fundit të institucioneve të rëndësishme të Bashkimit Evropian, të cilët me superlativa raporti i fundit që kam parë unë është raporti i CIA-s. Jo, ja u shpjegoj unë kush është raporti. Është një raport të cilin ju nuk e keni përmendur dhe keni përgjegjësi morale dhe kombëtare për t'i dhënë përgjigje raportit të CIA-s, sepse nuk është një institucion. Mund të flasësh për raportin e CIA-s, por kur mbarojmë raportin e BE-s, s'po flas për raportin e CIA-s. Raporti i CIA-s më duhet shumë i rëndësishëm për të diskutuar dhe ju duhet të kishit folur vetë pa ju komentuar ne, sepse e keni për detyrë atë punë. Zoti Juncker, për çfarë raporti nuk ndjeni për këtë raport që thot Balli? A mund ta mbaroj këtë se kemi kohë për t'i shkuar gjitha çështjeve. Zoti Juncker në deklaratën e fundit dhe në raportin e fundit të Bashkimit Evropian e kanë theksuar me superlativ faktin të zbatimit të reformës drejtësi që tashmë është një pikë e fituar për Shqipërinë, dhe 2, rezultate shumë të pëlqyeshme sa i takon luftës kundër trafikut dhe krimit të organizuar. Kështu që në qoftë se këta të Bashkimit Evropian që na monitorojnë, se kemi një marrëveshje me ta për të na monitoruar, nuk e din kanë situatën dhe ju si opozit e dini. Pra ata na thonë që keni arritje në këto fusha dhe ju të opozitës thonë jo s'kemi arritje. Atëherë, gënjejnë këta të Bashkimit Evropian? Në cilat fusha? Apo janë viktima të inkriminuarve? Sepse të thuash në fusha është propagandë. Flasim në mënyrë specifike. Opozita ju kanë ngritur juve akuza për inkriminimin e institucioneve. Pas 4 vjetëve ju kanë larguar 3 drejtora policie në drejtim të paditur. A nuk i dinit kur i kishit që punonin për ju? A nuk ishin këta drejtora policie në Vlorë që duhet kapnin kushëritë e saj Mirit Habilajt? A nuk ishin këta? Pse nuk i kapën këta? Nuk i kapën se ishin pjesë. A ishte Sajmir Tahiri ndjeni? Këto janë pyetjet që ngrihen sepse akuzat tona kanë qenë për inkriminimin e institucioneve të shtetit dhe për lidhjet e Partisë Socialiste me qeveri me botën e krimit. A nuk mbani ju përgjegjësi për inkriminimin e parlamentit? Mark Fronku nuk e sollon ne, sollot ju, sot është në burg. Hapi pak debatin që flasim. Po jo, ti përgjigjet akuzave konkrete sepse Bashkimi Evropian, unë nuk u përhapa në asnjë vend. Unë thash 2 pika. Pika kryesore është absolutisht inkriminimi i institucioneve të shtetit. Tash unë nuk dua të bëj muhabet kafene. Po jo, s'është muhabet kafene, kjo është direkte, më përgjigj për këto. A e kam gabimun që janë në drejtim të paditur 3 drejtora policie? A e kam gabimun që kryetari i policisë Korçës para 2 ditësh ju kap kompania e tij me heroin në autobusat e vet? Unë kam gabim të janë të vërteta këto. Në qoftë se unë po gënjej, dakor. Përgjegjësi sipas ligjit, një gjë duhet keni të sigurt ju. Merrni përsipër për akuzat që ngrehem. Unë të flas për krimin, ju më thonë mua BE. Unë flas për një ekonomi të rënuar. Asnjë tolerancë, zero tolerancë për të gjithë të inkriminuarit që janë në administratë. Dhe e kemi provuar këtë me fakte. Por ju duhet keni parasysh një gjë. Dalin çikse. Keni gjithë ditën që thoni kush është i papunë, kush ka një shqetësim, kush ka halle në këtë vend, dalin protestë. Tani po thua jo. Për inkriminimin, për shkelje ligjit. Tani juve akoma nuk e keni të qartë. Kush është linja juaj? Se po e bëni protestën? Janë vërtet apo jo? To 3 drejtorat, a janë në drejtim paditur? Ta vërtetojnë organet përgjegjëse që merren me Organet përgjegjëse jeni ju. Unë nuk jam. Organet përgjegjëse jeni ju. Ju jeni, ti e deputete, zotëria zotës ministër, qeveria është e juaja dhe qeveria juaj ban përgjegjësi për inkriminimin e këtyre njerëzve. Dhe gjykatave të jenë sa më në përputhje me ligjin dhe të zbatojnë detyrat e tyre që për çdo kundërligjshmëri të merren masa të dalin përgjegjësi. Për 15 minuta dhe nuk më e përgjigjur akoma për një gjë shumë të thjeshtë. A janë inkriminuar sot institucionet e shtetit dhe ambani përgjegjësi ju për këtë që keni qeverisur për 5 vjet? S'mund të flisni më si në opozitë. Nuk ja ka fal më Partia Demokratike. Absolutisht jo. Nuk janë të inkriminuar. Ka elemente, po nuk janë institucione. Domethënë ata 3 drejtorët e policisë nuk është e vërteta ajo ngjarje. Drejtori i policisë nuk është institucion.
institucioni. Ajo është një fakt. Drejtori është një përfaqësues i institucionit. Nuk është institucioni. Kemi pasur nuk është institucioni drejtori, është një nga përfaqësuesit e Po institucionit. ministri i brendshëm kush është? Ato do t'i faktoj drejtësia se në qoftë se ka pasur përfshirje atij niveli apo jo. Po do ta lejoni ju drejtësinë se herën e fundit nuk e lejuat drejtësinë. Se ndoshta si edhe tek fjala jote mendon që shteti është i përkohshëm. Shteti nuk është i përkohshëm. Shteti është vazhdimsi. Qeverit janë të përkohshëm. Dhe qeverit vinë dhe managjojnë larguat një kryeprokuror për të bërë kryeprokuror Edi Ramën. Dhe thyet kushtetutën për këtë punë. Dhe prandaj po e ktheni shtetin në shtet të përkohshëm. Merren me sisteme. Të lutem. Kur flasun për institucionet shtetërore, unë kam parasysh policinë e shtetit. Policia e shtetit, organ kryesor, e keni inkriminuar nga baza deri tek koka. E inkriminuat me policat që i morët ju në punë, larguat policët të cilit arrestuan 800 ca banda në 8 vitet të qeverisjes Partisë Demokratike dhe futët ata njerëz që sot i keni në drejtim paditër. Ku i keni ju sot ata persona? Ku i keni sot? A e diti që në 4 vite ju e keni lëshuar 38.000 flet arresti, zotri? 38.000 flet arresti. Fal. A e di ti si zëvendës ministër, a e di që keni larguar 38.000 flet arresti? Fa një pyetje shumë të thjeshtë. A e di që keni lëshuar 38.000 flet arresti dhe nga ato flet arresti nuk është as Balili dhe as Abilaj. Kush do ma japi mu përgjigje për këtë? Ish ministri brendshëm? Ai që fut në Lazarat apo? Organet e drejtësisë të cilat janë. Ai që mushi vendin me kanabës ose është shtuar me fol për Lazaratin. Dhe për të gjykuar. Zoti Gjafaj, kemi parasysh që moderatori është këtu, moderoj ju përgjigjuni ose mos përgjigjni sipas vullnetit tuaj, po këtë tryezë moderoj unë. Pse do të largohet Edi Rama? Në fakt, arsyet pse Edi Rama duhet largohen janë shumëta, edhe që t'jem shumë e sinqert me ju, po mbi gjitha me ata që na dëgjojnë. Për mua kjo është një protestë e vonuar, sepse protesta e gjithë qytetarëve shqiptar duhet kishte filluar në fakt që me datë 26 qershor, që mbas përfundimit të ditës së zgjedhjeve, kur ditën për diell, jo ne, se ne po e po, por qytetarët të kuptuan atë që ishte duke ndodhur. Pra që erdhi dita në Shqipëri mbas 27 vitesh të kërkesës për demokracie, për të ndërtuar një sistem që funksionon, që qytetarët të intimidoheshin për votën, që vota e tyre të blije, o të kishin frikë të shkonin votonin, o të kishte ca të fortë që do t'i merrnin me zor për të votuar, o ca tjerë që shkonin e thonin do t'u djeg shtëpinë makinën, ose të shkonte dikush për të paguar lekët në shtëpi që të merrte votën. Pra dhe që këtu të lutem Klodi tani të dëgjova 15 minuta. Të lutem 15 minuta të dëgjova, mos më ndërprit kur të mbaroj vazhdo si Jo, jemi në debat këtu, mos më ndërprit, të lutem, jemi në debat. Ky është debat politik. Dakor, ta themi një mendim deri në fund. Nuk është për monolog këtu. Nëse ju lind pyetje, e blen të bëhet, japi përgjigje, ky është ritmi i debatit politik. Patjetër. Pra, që këtu duhet kishte filluar protesta qytetare, se nuk besoj që për një vend demokratik ka një gjë më të shtrenjtë se sa është vota e lirë, sepse vetëm kështu ndërtojnë sistemet më pas. Pastaj nëse do flasim për çfarë po ndodh, besoj nuk është arsye t'i kthejmë në vëmendje qytetarëve, jo thjesht drejtorët e policisë, se këta përfaqësohen vetëm vetën e tyre, po ishin më të mirët, se e kemi parasysh Edi Ramën, kur doli aty përballë në pallatin e kongreseve dhe tha këto janë policët më të mirë që kemi pas ndonjëherë. Nga ata nuk kemi më asnjë drejtor policie, 3 kemi në kërkim, ca të tjerë janë të zhdukur për të mos thënë që kryetari i tyre, pra më i pari i tyre, ministri më i mirë i qeverisë Ramanji, sot kërkohet për vete për lidhjet e tij me bandat dhe me trafikun. Pra sot emri i tij del në çdo përgjim jo të shqiptarëve, por të italianëve. Pra si mund të vazhdojë të qeverisë një kryeministër, të cilin ministrin e vet më të mirë sot e ka të inkriminuar me më të keqen e mundshme që është trafiku. E të shkojmë pastaj për këto institucionet që po flisnin edhe parafolësit, që qënë ka institucion që shteti vazhdon, ku shteti vazhdon? Shteti që nuk e di se qa bën, institucionet që nuk e di si shkojnë, kemi sot ministri që akoma nuk e din funksionet që kanë si ministri, ministrit nuk funksionojnë. Ku shteti? Shteti që urrit taksat shqiptarëve, që e ka çuar sot taksën për pronën 3 herë më të madhe se ç'kan paguar 3 muaj më përpara, apo ato që rrisin faturat e ujit, faturat e dritave, i thon shqiptarëve do t'ju fusim ju në burg për macin ke pusi i ujit, ndërkohë që macin atje ke pusi i naftës, sot nuk e ke fare në Shqipëri. Edhe dilte kryeministri pas një gjë të keqe, thoshte, unë nuk mbaj përgjegjësi, se ky është privatizim, është privat, nuk kam asnjë përgjegjësie. Po pse mërzotrit ti bashkë me ministrat e tu, ke qenë para një viti atje në uzinë, e ke inauguruar këtë të mirë kombëtare që po ja jepje shqiptarëve?
pse mos sy të mbyllur i kanë shqiptarët që tani duhet presin të durojnë, se paska sipas filozofisë së kolegëve të mi këtu, jo, këto nuk janë probleme të krijuara. Kjo është më fal, po privatizimin e asaj kompanie, cilën politikët tonë ka bërë qeverisja që përfaqëson Kledi Balliu. Sepse ka qenë 4 vjet në bashkëqeverisje vitin e kaluar dhe atë shiritin e inaugurimit e kanë bërë dhe ministrat e partisë tënde që përfaqësojnë lëvizjen socialiste për integrim. Asnjë s'ka qenë. Kështu që më fatmirësisht ju s'keni memorie, media që janë krijuar në shumë vite, nuk mund të jenë përgjegjësi e kësaj qeverisje. Janë përgjegjësi e drejtë për qeverisja sot, që gjitha mëkatet e bëra nga PD, e nga LSI, duhet të jetë qeverisje dhe vetëm ajo gjë që dini të thonë është ne kemi çfarë po nuk është në momentin që i problem dhe përpiqet të zgjidhim tani ju për individin nuk ka në përgjegjësi për se ke qenë deputete në legislaturën e kaluar nuk e shoh po si deputete kanë mbajtur dhe kanë kërkuar llogari ti kryeministri që ka menduar që nuk funksionon të privatizimin e kësaj kompanie nuk funksionon po ka bërë qeverisja e PD-s jo ky vetë ai shqiuar pushtet dhe duhet dalë tani edhe për këtë kompani edhe ti dal përballë edhe për zonë atyre naftotarëve zoni kryeministri pse po i del përballë një problemi të shkaktuar ndër vite dhe pse po e zgjidh dhe po doni ta ludoni me hallet atyre punonjësve të cilët vërtet kanë halle dhe doni ti ju zërin e tyre që t'jenë sikur jeni ju përfaqësuesi zërit tyre unë të kuptoj ty se unë të kuptoj realisht të kuptoj që ti nuk e përmban asnjë përgjegjësi të qeverisë që kaloi nuk e qenë pjesa e asaj qeverie nuk e qenë pjesa për qeverisjen e majorancës nuk e qenë po s'ka sot nuk ka qeverisje sot me qeverisjes më thuaj është i dalësh përballë dhe zot partneriteteve publike private që na ka dhënë gjithëve me koncesion jeta jonë është me koncesion sot koncesioni që unë e ti dhe fëmijët e tu do t'i shlyejnë për gjithë jetën e tyre pa marrë asnjë shërbim po pra kështu është tani përveç koncesioneve çfarë po bën kjo qeveri asnjë punë as nuk arrin çfarë po bën kjo qeveri po patjetër po si s'ka koncesion më heq mua librat e fëmijëve më heq mua bukën e gojës më rrit mua taksat për t'i dhënë ca para më shumë atyre që bëjnë check-upin që nuk e bën asnjë check-up në Shqipëri buxheti i shtetit asnjë po të lutem mos fol për një gjë për cilën nuk e informacion qeveria nuk vlen bukë fëmijësh e di apo jo se u bë sigurimi në fushat elektorale se ne këtu nuk jemi duke kandiduar për zgjedhje tani nëse nuk i dini kryeministrit nëse nuk i dini në një protestë mos hajeni ju ta protestu se nuk është problemi juaj të madhe mes insinuatave dhe fakteve tash kur të mbarosh me sloganet ndoshta fillon të përgjigjemi me fakte disa në këtyre gjërave e cila nuk do të jetë kriminuar tash këto janë të gjitha slogan mund të shkruash në animalesh dhe në fakt 27 to janë aludinë forma në drejtësi sigurisht ajo që po di edhe sot me ato personazhe po është argumentin apo duhet ta kapësh me lehtë stilin se përgjigjet logjike nuk janë tre fjalë jo dakord ti thua slogan do slogan fal a do ti thua slogan nuk ja fakte ti e quan slogan nuk është fakt që juve nuk e arrestoni por të zoloni nga puna ndërkohë që një të ri për një cigare ashash dhe ka një procedurë për të gjitha këto gjëra prandaj quhet institucion sepse nuk të reformën në drejtësi se e vetmi procedura që keni pasur për reformën në drejtësi është opozita nuk ka frikë nga reforma në drejtësi është pa mundur të kuptohet 2 mund bëjnë debat por jo 4 është se e pa mundur të institucione mund vjen keq tani që duhet flasim për një gjë që nuk ekziston qytetarët aty janë e ndjejnë e gjën ata po bëjnë protestë s'po bëjnë ne ato naftotarët vetë derm ti frasësh se s'po bëjnë ata si deputetë shko dëgjoj çfarë thonë ato po shko dëgjoj studentët pse do duhet të shkosh derm ti mbledhësh atë po s'po mbledh njeriu po sigurisht po edhe kryetari i Partisë Demokratike është derm duke i thirrur ju lutem hajdeni që të dukeni aty ai bëhet pjesë e shqetësimit tani ka mundësi të dalim tek një pikë përgjigjesh po se kjo është puna e zhurmuesit zëre se funksionon se bajtosja është nuk jam natyrshëm tani do flasim çik për diferencën mes fakteve dhe realitetit partia juaj ka vite që e kryeson rafineria nuk ka lidhje me pusin jo fare nuk nxjerr naftë nuk e ka e përpunon
Po e ke tjetër ngjitur dhe investimet private janë dy gjëra komplet të ndryshme. Të ardhurat e doganave dhe tatimeve publikohen në tabela. Ti verifikohen FMN-ja, Banka Botërore. Ndoshta lexon dhe një nga ato. CIA në shërbim inteligjencë nuk merret me çështje të rendit. Bën një përmbledhje për gjërat e rendit. Nëse do ishte aq problem rendi, në 15 dhjetor e kisha ministrin rendit të Francës këtu, që takoi ministrin tonë të rendit dhe përshëndeti atë që është bërë si avancim për gjithë luftën kundra kanabisit dhe kundra krimit të organizuar. Dhe është një grup juve gjoni deklarat shtypi, se mendon që dhe ai njeu, apo këta që janë partnerët tanë strategjik, kur ju intereson juve dalin ja Baxhi. Pastaj dalin ishte ministri i rendit të Francës dhe do doli në 15 dhjetor. Nuk po abuzoj, është deklaruar. Ti qujte që CIA pas ka informacion, dhe ishte këtu në 15 dhjetor. Nuk duhet jeni selektiv të faktet gjithë. Pra, Eni, ne vajmë nga një fakt ku ishte eufori para elektorale, në një depresion post-zgjedhor, të cili duhet i gjejmë një drejtim. Në 25 qershor, u vajt me një paket të madhe përgatitur nga një çadër dhe dolin në zgjedhje. U dol me 3 palë. Shumë nga këto argumenta ishin argumenta dhe atje, dhe vullneti i sovranit shprehet me vot të lirë. Nuk shprehet në rrugë votërime dhe me slogan. Se sa do njerëz të mbledhësh ti në rrugë, nuk mbledhot ai sa mbledhin kutit e votimit. Ai është vullneti i lirë në demokraci. Dhe kjo ndodhi. Qeveria ka 3 muaj në punë dhe në 3 muaj është bërë një progres që njihet nga institucionet. Ti thot policave hiq kapelen edhe hajde mblidh vota? Këto janë zhurma, apo flasim për fakte apo flasim për për faktë më hapë se e ke nxirja një insertë. Mo ti nuk beson që ka qenë ministri i rendit tu tani doli fakt jo ka thënë ai. Kush të folë për ministrin e rendit? Se e ke të shkruar tek Shqipëria si gjithë Europa. Dhe nëse ndërsa jemi në prag të hapjes së negociatave, kush të foli për ministrin jemi tani në një pikë ku Shqipëria nuk duhet të bëhet si gjithë Evropa, ashtu siç bëhet Evropa. Demokracitë propagandë. Unë do ju bëj thirrjet mos bëj propagandë secili për ju demokracitë provojnë te kutia e votimit. Jo në rrugë, sepse krijohen precedent. Kalojmë një hapësirë publicitare dhe vazhdojmë me njëherë mas publicitetit, jemi me vonesë për hapësirën e marketingut. Rikthehemi, jemi live në faqen tonë të Facebookut, gjithashtu Eni Vasilit studio e Hapur, Balkan Web, Hapur.al, jemi si duket në disa platforma, pra mund të na ndiqni nderuar teleshikues, sigurisht jemi edhe on air, jemi në pjesën e dytë të emisionit në debatin për protestën e 27 janarit, protestën e thirrur nga opozita. Pyetja bazë është pse duhet largohet Kryeministri Rama, pasi largimi i tij do të kërkohet pikërisht nga kjo kërkesë. Dhe është kjo kërkesë në fakt e bën pak propagandistike të tërën, sepse realisht nuk mund të largohet një kryeministër i cili ka 3 muaj që ka ardhur, siç e thash, me një mazhorancë solide nëpërmjet thjesht një proteste, balliu apo jo? E para që nuk është thjesht një protest, por është një aksion politik i cili do të mbyllet vetëm me rrëzimin e kësaj qeverie. Dhe kjo nuk bëhet për interes partjak, por bëhet për interes kombëtar. Dhe kur them interes kombëtar, edhe një herë kam parasysh inkriminimin e institucioneve të shtetit, që Partia Socialiste mund bërtasi gjithë ditën që nuk është e vërtet, por janë faktet që e dënojnë Partinë Socialiste, jo fjalit apo akuzat e opozitës. Partia Socialiste e thot për shembull që Partia Socialiste mbrojti ish ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri me dhunë kartonash. Kartonat të cilat janë blerë me parat që i dha Sajmir Tahiri me kanabizimin e vendit nëpërmjet kushurive të tij Habilaj. Dhe kjo është një fakt e para, e dyta, që është edhe më e rëndësishme. Jemi i vetmi vend që do fillojmë dënimet për ujin. Rrit çmimin e ujit, rrit çmimin e dritave, rrit taksat, nuk janë të rastësishme këto. Ky është një program i qartë i kësaj qeverie. Shkatroj ekonomikisht shqiptarët që ta kenë më të lehtë për t'i blerë më pas me parat e drogës, me parat e Sajmirit, me parat e Habilajt, Balilit. Ju rikujtoj edhe një gjë tjetër këtu, se tani Balili ka dalur në skenë dhe e pranon dhe Partia Socialiste që duhet ta kapin Balilin. Por kur u thirr Komisioni i Sigurisë, fal një minutë, kur u thirr Komisioni i Sigurisë për Balilin, një minutë, pse ke gabim.
Kanë kapur në Itali? Po njërin nga ata kanë kapur, a ka mundësi, një pjesë të grupit e kanë kapur në Itali. Po flet para Bilaj të thash për Balilin, po s'ka probleme, ke gabim me rregullin. Tani, ajo thash se sapo na dhe një lajm, tani një minutë lutem. Ishte lajmi kur u mblodh Komisioni i Sigurisë, kur e thiri në fakt e propozoi ish kryetari i Kuvendit zoti Meta dhe presidenti Nishani e mblodhi dhe zoti Rama, ish kryeministër në atë kohë, tha që Balili është legjendë urbane. Sot na del që nuk është. Dhe nuk pranoi të shkojë atje. Dhe këtë çoi atje, ish ministri e Bërçëm Samir Tahiri. Pra, është një program, është një program çështje për cilat nuk e dieni, se këto nuk janë nuk është sipas kam dieni. Të lutem Klotilda, mund të hapësh inserte televizive, deklaratat e kryeministrit janë publike, i ka bërë në televizor, ka qenë 3 nga 6 për ditë televizor, i ka të gjitha aty, të gjitha deklaratat e veta. E para, dhe e dyta, unë si deputeti Pogradecit, i them qytetarëve të Pogradecit, pse duhet protestojnë? Duhet protestojnë sepse Pogradeci merr më pak fonde nga kjo qeveri se sa merrte Tetova nga Gruevski. Duhet protestojnë sepse sot në Pogradec nuk ka një investim të vetëm për të rritur punësimin në atë qytet. Sepse sot ke në Mokër Shën Marenën, që është një pasuri kombëtare, të cilën zoti Rama as nuk e di ku i bie. Pas një investim, ke urën e Golikut të cila po shëndë dhe Ministre e Kulturës as nuk e një. Mundemi për pjesën e ekonomisë pak, pra ka një diferencë shumë madhe kur krahasojmë një qytet apo një bashki e cila është e 30-ta për nga madhësia dhe sipërfaqja, dhe që nuk jam vendosur unë, me një që është e 5-ta në një vend fqinj. Pra duhet jemi një çik, duhet jemi pak në një ekuivalencë, pra ti paralelizojmë pak të dyja. Ju flisni për ekonominë, pavarësisht se nuk e keni ndarë ende nëse protesta është për drejtësinë, për ekonominë apo për rendin. E dim që ju keni qef që t'i ndani ato, por nuk ndahen dot ato, sepse ju thashë është një program të varfërojnë shqiptarët që t'i blejmë ato me paratë e kanabisit. Ky është vetëm program që keni ju, prandaj nuk paraqitni programin e 3 mujor rresht nga dalësim të rënies ekonomike. Dhe faktet tani që ka rritje ekonomike nga 3 mujori në 3 mujor, 460.000 shqiptarë të larguar për arsye ekonomike. Duhet hidhesh te dega tjetër, drejtoj ti fakti. Ju me keni mbaruar për diplomaci dhe ekonomi. Hajde më tregoni ju lutem se pse janë larguar 460.000 shqiptarë kur ne liberalizuam vizat. Unë po rritjen ekonomike një herë. Midis Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste kjo është diferenca. Ne liberalizuam vizat e Europës, ju liberalizuam vizat e drogës. Na tha që kur liberalizojmë vizat e Europës do ikin shqiptarët, na thatë kështu. Nuk ikën shqiptarët, liberalizut ju vizat e drogës që i shtrojnë ato, sepse janë 3 edhe ju ikën shqiptarët, 460.000, asnjë deklarat tuajën, asnjë deklarat tuajën për këtë çështje, kjo është fatkeqësi kombëtare o zotëri. Dhe Bullgaria është fatkeqësi kombëtare, të të largohen 460.000 shqiptarë. Po puna është këtu ka fat. Jo më lutem jepi përgjigje, je zotëri ministër, a ndjen ti keqardhje që janë larguar 460.000 shqiptarë? Po ta jepja për ekonominë, ta jap dhe për largimin. A ndjen keqardhje që janë larguar 460.000 shqiptarë? Është një pyetje shumë e thjeshtë. Më the përgjigjen. A të vjen keq si zëvendës ministër, a të vjen keq që janë larguar 460.000 shqiptarë? E para, largimi dhe procesi... Urdhro, si nuk janë larguar? Si nuk janë larguar 460.000? Ku e keni ju? Qofse do mashtrojnë dhe nuk i shkon një ekonomistit mashtrojnë për Shqipra. Të lutem, po flas gjatë qeverisjes tuaj janë larguar 460.000 shqiptarë. A ju vjen keq? Po apo jo? Dhe qofse ju vjen keq, çfarë masash do merrni zotëri? Është shumë e thjeshtë. Domethënë pranon që janë larguar 460.000 shqiptarë. Përgjegjësia kujt është? Përgjësia kujt është për këtë largim? A bani përgjësi, për ju jeni zëvendës ministër, zonja është deputete. A mund dëgjosh në një përgjigje apo s'ka nevojë për... Dakor, duhet futur pak logjika në argument. Është pyetje e thjeshtë. Duhet futur pak logjika në argument. Ekonomia është duke përmirësuar nga 3 mujorin 3 mujor. Ka lëvizje të vazhdueshme dhe ka nisma të vazhdueshme dhe është bërë një sër reformash, të cilat qeverinë e kaluar as nuk i ke ide. Që mbyllin 13.000 biznese, po sa janë hapur? Apo nuk e dini që duhen bashkë
tjetra. Dhe shikoni vetëm ata që ikin. Nuk duket asë gjë e barë, po jo dhe bojtë zësim. Po jo më të një Falin, prandaj nuk e leja sepse nuk e kënem përgjigje. Tani, të lutem, ala nuk e ke kthyer përgjigje. Nuk flitet me këto. Në 7 muajt e fundit, bilanci është, e ke dokumente nga qeveria, 13.000 biznese të mbyllura në total, përfshi ashpra e ke bilanci në total minus 13.000. Po ju i morët tërtore të cenit e pajtë. Ju i morët tërtore të Pogradesit i quat në Korç. Çfarë analize i bët ju ekonomisë Pogradecit? Për t'i marrë tërtore dhe për t'i quar në Korç. A e dini ju që rritet çmimi me afro 75.000 lek vetëm atë lëvizje se është kosto ajo? Kush ishte ky ekonomisti i madh me këtë vizion? Tashi do protestosh për tërtore, domethënë? Unë do protestoj për çdo gjë që prek qytetarët do të risëmishin e blejnë gjithë shqiptarët. Hidu dek më dek. Po nuk bëhet. Më jep një përgjigje të pyes për 460.000 shqiptarë, nuk më jep përgjigje. Ndryshon. Nuk më bëmë të pyeta, a mban përgjegjësi kjo qeveri që janë larguar 460.000 shqiptarë? Po apo jo? Shumë e thjeshtë. Dhe këtu vajte nga tërtoret. Po s'ma ktheve këtë përgjigje, po të kaloj të tjetra, du të gjej një pyetje time që ti mund t'i kthesh një përgjigje. Se kur flas për inkriminimin e institucioneve, po apo do vazhdosh një tjetër. Çfarë të dëgjoj? Po se dëgjove nuk ke si ta kuptosh. Po çfarë do më japësh tani përgjigjen? Ke një seri pyetje. Prandaj jemi pa dy vesh dhe një gojë. Dëgjoj pak. Ndonjëherë. Ja, po dëgjoj. Varet si e ke, po dëgjoj. Po dëgjoj unë, ma jap. Pra, qeveria për të mbajtur qytetarët këtu, duhet i sigurojë mirëqenie. Mirëqenia sigurohet duke forcuar ekonominë. Shtyllat bazë të ekonomisë, që nga fiskalja dhe deri tek financat e shtetit, janë më të konsoliduara sot, shumë herë më të konsoliduara se çka qenë para 4 vjetësh. Po pse kanë larguar këto 460.000 shqiptarë? Jo, bie keq. Edhe ju deri para 3 muaj. Dhe prandaj po them, lutem, demagogji e kot. Unë ju pyes juve, unë ju pyes juve pse janë larguar, ti më jep përgjigje se si do t'i kthesh. Ti zotri i ke larguar. Kjo qeveri i ka larguar. Dhe i ka larguar ata sepse juve nuk mbani dot asigurinë në vend. Prandaj sot nuk gjehen vrasësit e Shqipëria ka numrin më të vogël të vrasje në rajonin. Çfarë thua më zotri? Ke 2 vrasës vetëm këtë javë, ke 2 vrasje vetëm këtë javë. Publikuar para 2 javësh. Sot edhe para 3 ditësh ke 2 plaçkitje në pikat valutore. Ke idenë se si maten vrasjet apo jo? Nuk është çfarë shikon ti. Ka tregues të njësuar në gjithë Evropën. Dhe ti krahason Shqipërinë me Hollandën dhe e shikon diferencën e Shqipërisë me Hollandën. Tek pjesa e kriminalitetit vogël dhe vrasje. Këto nuk janë krahasime mo. Si nuk që kanë po krahasojmë, po e krahason ti me Hollandën më zotri, se do të bësh demagogji. Fakti është ky që çdo javë, çdo shqiptar çohet në mëngjes dhe shef që ka një vrasje. Fakti është ky që çdo javë, çdo shqiptar çohet në mëngjes dhe shef që ka një plaçkitje. Sot kishe një plaçkitje, pardje kishe një plaçkitje. Pardje pat edhe një vrasje zotri. Prandaj largohen shqiptarët sepse nuk ke absolutisht asnjë program ekonomik që mund t'i ndihmojë. Unë të pyeta dhe t'jap fakt për këtë që tani. Unë të pyet aty, si janë një minutë. Si janë larguar, pse janë larguar dhe a mban përgjegjësi kjo qeveri për largimin e 460.000 shqiptarëve dhe çfarë më përgjigje? Ti më përgjigje se si do t'i kthesh ato 460.000 shqiptarë. Zotri, si janë larguar, pse janë larguar? Janë larguar sepse ju i hoqët shpresën shqiptarëve. Dhe demagogjit e kota, fjalët boshe që ju i përdorët 4 vitet e para, nuk do ju lejojmë më t'i përdorni në kurriz të shqiptarëve, zotri. Dhe faktet flasin vetë. Ti do të rish me shifrat e tuja që i shpikni në përzyrat e juaja. Por, do të shohësh njerëzit. Hajde bashkoju protestës dhe të shohësh masivitetin e asaj proteste. Sepse je zëvendës ministër, lëre jabanxhi apo jo jabanxhi. Por me fakte konkrete. Jepi përgjigje pyetjeve që të bëjnë njerëzit. Kjo pyetje që po të bëj, ma kanë kërkuar të ta bëj. Ma kanë kërkuar qytetarët e mi të ta bëj. Që pse janë larguar këta njerëz? Pse po mikën djalit thot mua në Greqi? Pse po mikën vllai mu në Maqedoni? Pse nuk rrin këtu? Dhe nuk rrin këtu zotri sepse keni hequr çdo shpresë për një investim ekonomik. Duke filluar me këtë TVSH, duke filluar me çmimin e me rritjen e çmimit dritës. Nuk bani absolutisht asnjë përgjegjësi. Nuk bani absolutisht asnjë përgjegjësi. Koha ku ju mund të bëni çfarë të doni dhe të largoheni pa mbajtur përgjegjësi, siç bëni me Aki Çakon, që në vend të arrestoni, i jepni dekorata. Siç bëni me Sajmir Tahirin, që vend të arrestoni, e mbroni dhe i jepni dekorata. Dakor? Ajo koka marr fund. Tani ka ardhur që mbani përgjegjësi dhe me 27 fillon përgjegjësia juaj. Je kthyer totalisht te propaganda, gjë që nuk është si thashë më parë e frytshme për askënd.
Opozita Ju dhe fjallën logjika ka. jemi shumë larg me njëra tjetrën. Unë jam shumë dakord që drejta e fjallës për opozitën është arma e vetme në çështjet politike. Ama kjo e drejtë fjallë nuk duhet të shpërdoret. Keni folur më shumë se gjysmore, po thoni perceptimet që ju keni. Në fakt, edhe për rritjen ekonomike, edhe për rendin, edhe për qëndrueshmërinë, e ngjarjeve në vend. Tani unë refuzoj të bëhem pjesë e një maskarade të tillë debati televiziv ku niveli ynë nuk është ky që po përpiqeni ju ta nxirrni as për veten tuaj. Qofse do flasësh për çështje niveli, Klotilda, niveli është ky. Një parti e cila mbron krimin dhe një parti që do ta demaskojë krimin. Ky është. Në qoftë se do bësh Qëse do bësh demagogji politike, nuk lejon, sepse tash, koha ku ju bëni çfarë të doni dhe s'mbani përgjegjësi, është iku ajo. Tani nuk ka koha për përgjegjësi. Të bëhem pjesë e një muhabeti kafeneje me ju. Okej? Nuk është muhabet kafeneje, jepi përgjigje, vje keq. Jo, jepi përgjigje atyre pyetjeve që t'japin, lëre demagogjin vend tjetër se s'është për Nuk më thoni ju se kujt do t'jap përgjigje, dakor? Jepi përgjigje pyetjeve, lëre ato demagogjit. Çfarë duke thënë deri tani është perceptim i juaj. Ky perceptim i juaj ju bie poshtë me votën e shqiptarëve që i dhanë Vota e shqiptarëve është vota e blerë. 74 mandate. Tani keni drejt në fjalës, doni ta shpërdoroni, bëjeni puna juaj. Qytetarët ju gjykojnë, nuk ju gjykojmë ne po qeverisim me përgjegjshmëri. Ju për vete jeni në opozit. Tani, këtë të drejt fjale, këtë kontribut si opozit, para se të vini këtu, e me gjasa të lajmeve të cilat ju i ktheni në retorik politike pa fakte, sepse rritja ekonomike nuk vjen se po e them unë me fjalë apo po e thoni ju me fjalë. Ka statistika, metodologji se si është rritja ekonomike dhe raportet tregojnë që janë pozitive për Shqipërinë. Nga 3 mujor në 3 mujor kemi rritje. Po ta thonë raportet ndërkombëtare që gjendja e kriminalitetit, lufta kundër kanabisit, trafiqeve në vitin e kaluar ka pasur rezultate superlative. Po ta thonë ndërkombëtarët, ta kanë thënë edhe për zgjedhjet që nuk ka pasur vjedhje votash, siç aludoni. Ka pasur allegations, e dini fjalën allegation anglisht, ta përkthejmë shqip, thashë theme. Ka pasur thashë theme nga subjektet politike për vjedhje votash. Sigurisht situata nuk është absolutisht e pastër. Askush nuk mund të thotë që në Shqipëri ka probleme, po jo të tilla që ta delegjitimojnë. E para një Klotilda allegation do të thotë thashë theme është rumër sa ajo, kështu që mos i keq përdor fjalët që nuk. Edhe unë di anglisht dhe ti, logjika është e njëjtë. Pra, nuk i keni të tilla që t'i bazoni në fakte dhe në prova për të delegjitimuar këtë mandat qeverisës të Partisë Socialiste dhe që t'ju legjitimoj ju më tepër të bëni një protestë për të kërkuar ikjen nga pushteti të kësaj qeveri dhe kryeministrit Rama. Po ju them vetëm një gjë, për ne si mazhorancë do ishte shumë mirë që ju, kolegët tuaj të opozitës, të gjitha këto shqetësime të qytetarëve shqiptarë që ekzistojnë, por nuk janë kështu siç i thoni ju, dhe ne kemi dalë për zot se po përpiqemi çdo ditë të punojmë dhe më punë konkrete të zgjidhem. Dhe në 100 ditë s'dini asnjë gjë tjetër për vetëm kontributin tuaj në komisionet e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, atje ku jeni antar, në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë, kur vinë ato projekt ligjet, ato iniciativat, kur vinë çështje të grupeve të interesit në dëgjesat publike që bëjmë së bashku, të kontriboni me ekspertizën tuaj dhe me fjalën dhe me qëndrimin tuaj si opozit. Merrni zonja Eni, merrni fjalimet e komisioneve, në radhë parë do shihni një herë mungesën e papërgjegjshme të deputetëve të opozitës në përkomision. Po mos bëj abuzive tani. E dyta, jo s'po bëjmë abuzive. Tani ke dy kolegë të deputetë. Po tani të lutem. Kanë qenë në mungesë në komision. Vendin e ka marrë krimi, Klotilda është shumë e preokupuar se ka shkuar apo s'ka shkuar njëri në komision. Në mungesë në komision. Dhe kanë dalë në seancë në shurtimin nën për nën të projektatit. Dhe kanë bërë diskutimin politik. Jo, po ju them që një opozit konstruktive merë pjesë atje ku është institucioni pushtetues, ku pozita dhe opozita gjejnë dialogun për të zgjidhur sa më mirë dhe për të adresuar çështjet e qytetarëve. Dhe e fundit, ju vazhdoni kështu siç e keni nisur. Unë e kuptoj, protesta juaj nuk e ka shqetësimin tek hallet e qytetarëve. Unë e kuptoj që ju protestën e keni për halle dhe agenda politike, por nga ana tjetër, me këtë ritëm që jeni,
Kini kujdes se këtë besimin e publikut nuk e keni, si që nuk e kishit 25 qershor, nuk do të keni asot, sepse faktet janë konform edhe relasin. Jo, unë për opozitën do doja shumë kishit konstruktiv, ju kemi bërë ftesë disa herë, kemi pjesë e projekteve një përbashkëta për ardhmërin dhe për më të mirën e qytetarëve shqiptarë. Çfarë keni zgjedhur ju, Baltën, Tymin, gjithë shka të rëzoni çdo veprim të qeverisë. Që të mos kalojmë në abuzivitet me njerëzit, se mos të bëjmë edhe atyre të bezisur, se tani në mishë na e heshin fjalën në parlament, po tani pretendohen se në marrin në mungesat edhe po na preshten fare. Që të mos bëjmë abuziv për rastin konkret për shembull, kjo opozit ka bërë amendimet për buxhetin, edhe unë ju jap konkretisht ato që kam ndjekur televizit socialiste për integrim, të cilat jo që së morën konsiderat, po as nuk u diskutuan në komisione. Dhe nëse doni të flasim për fakte, flasim sot për faktet, për shembull, të lutem tani, të lutem, po lëre tani të lutem. Mos bëj diskutime për një gjë që nuk e informacion. Pyet kolegët e tu të Komisionit të Ekonomisë e Financave ta japin këtë përgjigje. Nuk i kishit pra se kam pyetur. Po të lutem, o Klodi, tani të lutem, të bëjmë pak normal për njerëzit që na dëgjojnë, tani të lutem. Po, ne të bëjmë, kur flisni ju s'ka problem. Doni konkretisht për gjërat. Trefishimin e taksës banesës është fakt, nuk po supozoj jo. S'është e vërtet, moj Kedi, nuk është e vërtet që të lutem tani, po jo pra se krijoni perceptim të gabuar nga qytetarët. Po, thuajeni tamam. Nga 5 në 15, more, kjo është e vërteta, është konkrete kjo, nuk po them unë e keni hapni buxhetin, lexojeni. Po jo, moj Kedi, nuk është kështu. Të vëshëm për biznesin e vogël me xhiro mbi 2 milion, është e juaja. Të marrësh nga të dhënat e instatit, pra po referohem vetëm burimeve zyrtare, të dhënat e instatit thonë sot që shqiptarët paguajnë në këto 5 vite 50% më shumë faturë të energjisë elektrike, faturë të ujit dhe faturë të ushqimeve, konsumin e tyre bazë. Për çfarë do të flasim që 10% e shqiptarëve kanë mungesë ushqimi bazik dhe mbi 14% e tyre jetojnë në varfëri ekstreme me më pak se $1 në ditë, nuk po i them këto. Ju i keni nxjerrë me dokumentat tuaj zyrtar nga ministrit që drejtoni. Kështu që ju lutem të mos bëjmë zhurmë kot për qytetarët, po të flasim ato që janë fakte dhe këto janë fakte, nuk po i them unë. Për çfarë do flasim për investimet huaja, edhe 2 investimet huaja që ti kishe në Shqipëri, sot nuk i kemë. Edhe një turizmi që kishte, sot nuk e kemë dhe nuk e asnjë që ty të afrohet dhe të vi. Ke pas dëvollin pra po të mbaron, kishe Sheraton, po se kemë nuk e sot asnjë investim të huaj në Shqipëri dhe përveç se nuk e asnjë investim të huaj në Shqipëri, shqiptarët të cilët kanë investuar sot ikin. Po pse ikin? Ikin sepse ndihen të pasigurt. Se ndihen të lutem pra të lutem tani, të lutem me më lër të mbaroj. Dhe pse ikin sepse ndihen të pasigurt. Pse ndihen pasigurt? Sepse kjo qeveri e ka mendjen të bësh show nga mëngjesi deri në darkë. Del kryeministri, hap pultin atje, thot do bësh ti një konferencë me mua, do të më dëgjosh ti atë që unë them, do të mbyll pasaj aty se do flas çfarë të kem qef unë, ri 12 orë nëpër ekranin, po si del edhe të doj me 12 orë që ri me na fol në televizor, nuk ka mundësi tulet në zyrë dhe të punoj 12 orë ri në televizor, ja 2 orë tjera kthem përgjigje në Facebook, 2 orë kujt dihet ç'bën aty në rrethë shoqëror, diskutojnë hallet me njëri tjetrin dhe pastaj thonë shqiptarëve kjo është propagandë. Jo, më nuk është propagandë, se nuk duan gjithë ikin, duan të rinë këtu, duan të jetojnë këtu, duan ta luftojnë këtë qeveri që nuk mendon për ta, por mendon vetëm për xhepat e veta. Ata shqiptarët e këqin që votojnë qeverinë dhe që ju si jeni nuk kanë. Ju mbani sinjiti se ju nuk mbani përgjegjësi për qytetarët se jeni temëruar aty. Ne që jemi të zgjedhur nga qytetarët, flasim me shumë përgjegjësi se ju. Kështu që mos flisni ju lutem me terma se nuk asnjëri nga ne nuk as intimidohet, as impresionohet. Tani flisim me qytetarët, mos flisni me mua fare, unë i thash gjërat dhe këto që janë të vërteta. Po flas për pjesën e investimeve atëre. Nuk ka asnjë investim që vazhdon përjetësisht. Po më na sillni 2 të reja, më dakord jam unë. Po më thuaj një, i heqim këto 2. Florës dhe Hiltoni janë 2. Po kur se ka 4 vite që dëgjoj për aeroportin e Vlorës. E tha edhe të Kuksit. Po 4 kam, po ndoshta se ke këtë informacion. Kjo është absurditet, nuk mund të thush Hiltoni, ku është Hiltoni? Dhe që kaloni qeveria Po nuk qenë ke informuar për këtë çështje. Në negociat me institucionin përkatës. Po kur të kaloj? Ke ndonjë tani konkret? Po them që kalon qeveri të mërkura. Po kur pra? Më na jepni projekte konkrete. Çfarë ke këtu tani? Po patjetër, po ne jemi qytetarëve më ju mua. Po fakte tregoj, sa është fakti. Për këtë më thuaj për këtë fakte që tash. Që sot 24% e shqiptarëve janë në varfëri të thellë ekonomike. Po pra 10
me mungesë ushqimi bazik dhe 14 të tjerë në varfëri ekstreme, bën 24%. Po si më e Ka gabim instancë, po. Mirë më nëse kemi gabim dhe vetë 13 biznese, 13.000 biznese. Po pra, rriti dhe me ato që kanë ikur para 4 vjetësh dhe dalin 38.000. Ti je sigur që për çështje shifrash mund të jetë më zonja se ty se kam një profesion që i shkon më përshtat asaj punë. Kështu që mos ta bëjmë fare këtë. Je shumë e zonja se unë. Megjithatë ka dy anë çdo statistikë. Dhe nëse interpretojmë vetëm njërin, nuk shikojmë dhe tjetrën. Ajo që ka ndodhur me atë që thatë ju për pjesën e TVSH-s është që është ulur pragu. Pra TVSH-ja, për ta ditur, është një taksë transferueshme. Nuk është një taksë që pagon çdo biznes vetë. Po ç'po thua? Është tatim me vlerën e shtuar, po ç'po them. Diskutojmë TVSH-n tash. Është një taksë që paguhet nga konsumatorët në të gjitha rastet. Se nuk i pranonte kryeministri atje. Ata do jetë parë që do protestojnë. Në të gjitha rastet. Se po mbyllen, po ikin vendet e punës. Historikisht dhe po të shikosh Po ishte me zërë me figurë më e dirama kur thoshte të hiqe të vëshëja për biznesin e vogël. E rritjes. Të hiqe të vëshëja për biznesin. Po e diti se e rritën kostot? Po si mund të hiqe diçka që nuk ishte? Ai ka thënë do hiqe taksa e biznesit të vogël, që ishte taksë drejt për drejt mbi biznesin. Në qoftë se je sakt dallon mes TVSH-s, që është taksë transferueshme, dhe një që është drejt për drejt. Dhe taksa ndaj biznesit të vogël. Daljet e tip publike. Taksa është hequr. Tani ne kemi një problem që është pak më i madh. Vetë lokalet po vinë, kështu që do t'i bëjmë edhe këto debate. Absolutisht. Po s'ka lidhje kjo, flasim për protestë. Tani ajo që është diferenca këtu qytetarët është. kanë arsye pse protestojnë. Nuk po protestojnë partitë, s'ka flamuj politik aty. Janë qytetarët, ata po protestojnë. Ajo është protesta opozitës, siç e ka protesta qytetarëve. Jo, Klop, ne jemi aty për të mbrojtur qytetarët nga dhuna e policisë e inkriminuar. Tani doli varianti prapë, Nuk i ftoi unë Jo, po pyet për protestën. se kanë ardhur 3 herë me këmbë deri në Tiranë. Po pyet për protestën. Ka bash për protestën. Ka ftuar ta vojë edhe djetë Nuk i ftoi unë Nuk i protestuar vetë, ju po i organizonin 27 janar. Ne bashkohemi protestës dhe revoltës së tyre qytetarëve. Atëherë, për ta qetësuar disi situatën, kalojmë në një hapësirë tjetër publicitare, është hapësira e fundit për emisionin dhe rikthehemi të flasim për protestën e 27 janarit. Është protestë opozites, protestë qytetarëve, duhet apo s'duhet largohet Edi Rama, sipas mazhorancës nuk ka asnjë arsye për të protestuar në këtë vend, si qëndron e vërteta, pas pak minutash. Duhet protestuar që të mos hanë vetëm pushtetarët në kurrizë të popullit që na lodhën. Kjo është vetëm një mesazh i shkputa nga mesazhet tuaja të nderuar shikues, faqen tonë Facebookut Eni Vasilit studio e hapur, për flasim për protestën e opozitës që e ka thirrur në 27 janar, edhe pse përfaqësuesit e opozitës thonë që në fakt nuk është e tyre për qytetarëve. Tani e keni thirrur ju këtë protestë apo jo? Kërkohet largimi nga kryetari, ju nuk mundoni që kanë dalë qytetarët dhe ju thjesht jeni aty për t'i mbështetur. E keni thirrur ju apo jo këtë protestë? Që mos bëjmë demagogji, Partia Demokratike është aty për t'i siguruar qytetarët që kjo polici e inkriminuar nuk do t'i dhunoj siç bën në protestën e kaluar përballë parlamentit. Do të jeni në mbrojtje të qytetarëve, vetëm për këtë arsye. Ne jemi në mbrojtje, në mbështetje të qytetarëve për këtë protestë legjitime, për arsye ekzistenciale të shqiptarëve. Sot jetojmë në një Shqipëri... Të lutem se mos e fillojmë nga e para. Jo, më falë, do e kesh një minutë. Qëndrojmë te kjo pjesë, jam duke bërë pyetje konkrete. Për këtë pjesë, më falë, një minutë, për këtë pjesë. Sot ti ke 460.000 shqiptarë të larguar. Ekonomia, një minutë, për duhet të marrësh në radhë. Inkriminimin e institucioneve të shtetit. Pyetja nuk ngrihet pse do protestojmë, pyetja është pse mos protestojmë. Kush na jep atë përgjigje? Kam një pyetje për ty, Mehmetaj. Partitë politike si ato që ne përfaqësojmë respektivisht LSI-a apo Partia Demokratike apo dhe partitë e tjera, janë partitë cilat përfaqësojnë zërin e qytetarëve, se ne nga qytetarët votojmë dhe përfaqësojmë interesin e tyre. Nëse ne votuesit tanë në mënyrë të përditshme na kërkojnë një aksion të tillë politik, ne udhëheqim këtë aksion politik dhe i bëhemi krah dhe baras me të gjithë qytetarët. Patjetër kjo nuk është, besoj që kjo. Për shembull, mund t'ju jap vetëm një rast konkret edhe pastaj le të flasin kolegët. Unë kam qenë dje edhe sot me qytetarët në Verri, besoj e dini, ja është në Mbrostar, aty ku po ndërtohet incineratori i ri. Ata qytetarët e shkret përpara se të kishte njerëz përfaqësi politike aty, i kanë dhunuar në mënyrë barbare, dje janë shfaqur videot.
që kanë bërë qytetarët në s'ka qenë asnjëri nga politika. Atje është qytetare banorëve të Veriut, ishin 500 banorë atje që protestonin. I kanë rrahur gratë, fëmijët, i kanë shoqëruar nëse ka ndodhur kështu, të ndajnë përgjegjësi të denoncohen shumë gabim. Nëse ka ndodhur kjo është një ngjarje e patolerueshme, me që ke qenë denoncoj se fakte dhe bashkë të dyja le ta ndjekim hetimin ndaj personave përgjegjës. Unë isha edhe sot edhe dje, hajde dhe ti organizoj ndonjë protestë të vinë aty. Po me që këtë rastin ke qenë dëshmitare dhe i është kryer kjo padrejtësi qytetarëve, bëni kallëzim penal dhe kush ka përgjegjësi ishte gjysha ajo, kishte bërë beshkëpunim. Policia e shtetit me urdhër të pronarit të kompanisë që po ndërton inceneratorin. A mund të kuptohet në një shtet që funksionon që pronari ka ndodhur vërtet është skandaloze. Dhe për këtë gjë, në qoftë se nuk ban askush përgjegjësi, me qenë se ke qenë atje prezente dëshmitare, bëj kallëzimin penal, bëj denoncimin. Më shpjego kush do t'i mbroj, pra. Si kush do t'i mbroj? Prandaj duhet reforma drejtësia. Kush do t'a mbroj atë kryeministri që i do t'i shkapelë në rinë urdhrat e mia dhe prandaj shkon në pozitë aty. Prandaj po është e njëjta gjë. Policia edhe tani mund t'isha vendin tënd, do kisha qenë dëshmitare e një ngjarje të tillë, do kisha bërë denoncim në polici. Është denoncuar Klotilda, është denoncuar. Është denoncuar, është denoncuar. Ti thot banorëve që nëse vërtet ka qenë kështu, po ka edhe më Klotilda liq. është denoncuar. Edhe unë këtu jam më i fortë se ty, Nëse mban edhe më i përgjegjësi fortë se përgjegjësi. Po patjetër që do jesh aty. Po kjo është qeveria. Nisur me patjetër është nisur. Kjo qeveria s'mban përgjegjësi. Po nuk do të mësosh çfarë bëj tani, është bërë, më është bërë. Të ndiqet hetimet dhe nëse atje ka qenë Është bërë Klotilda që s'mban përgjegjësi njëri. Dyre qytetarëve Po tani. kur mo dje ndodhi, kur është bërë dhe s'ban përgjegjësi njëri. Po ç'thua Se nga dje sot u bë hetimi, u mbyll hetimi, dolën që u pushuan. Faleminderit sot, faleminderit zysh Klotilda që po na mëson. Nuk është një lajm i ri që ka dalë. Klotilda ka 48 orë mediat merren vetëm atë video. Atje ka nevojë për një krapë të mbështetër, as nga LSI-ja, as nga PD-ja, as nga PS-ja. Prokurori, nëse ka marrë një denoncim të tillë, të bëjë hetime dhe është gjykata ajo që e shqyrton njerëzit në të rrihen atje, të rrihen njerëzit të ngelin burgjeve, pse? Se protestojnë, se po i helmojnë tokën me cilën u shet, jo më nuk e lejojnë këtë, aty bashkë me qytetarët, atje do vinë edhe ata këtu në Tiranë, aty përpara po s'do ta zgjidhim këtë me fjalë, kedi? Po me policin, po jemi në një shtet ligjor. Mekanizmat që kemi në dispozicion si ju, si ne, a janë të drejtat e denoncimit? Po e dëgjojnë shumë e të tja, po dëgjojnë shkojnë të dyja bashkë, bëjmë një leksion të hapur ke juridiku, i thrasim ato studentët atje të mësojnë. Kedi denoncimin, e di çfarë dashur është bërë dje, pas ke qenë dhe dëshmitare. Denoncimi e dashur është bërë dje, është bërë dhe sot. Po kur është policia e shtetit me urdhër të pronarit, me mbështetje të kryetarit bashkisë, me mbështetje të qeverisë, që shkon dhe donan qytetarët atje. Këtë faktuara të gjitha, faktuara të gjitha, me policin që fliste është shefi komisariatit Mërzotri. Është shefi komisariatit Mërzotri. Ta shikush mban përgjegjësi për to. Ata qytetarët atje, si gjithë qytetarët e tjerë në Shqipëri. Po s'duhet protestojnë, ata të kenë turp që protestojnë, ata të kenë turp ata protestojnë se po helmojnë tokën, ata s'duhet të dalin ata. Dhe prandaj po bëhet reforma e mos të mundoni kot se nuk na intimidoni dot me drejtsinë. Me këtë ta bëjmë reformën drejtësiu me Kozma Janon. Me Kozma Janon do flet. Sa që është akot të skemi çati diskutojmë. Mergen zgjonçaj këtu, sqarojeni kush është NM-ja, ku është sekretari i përgjithshëm, ku është parlamenti. U bë me rastin e kalimit të reformës në drejtësi. Me rastin e thyerjes së kushtetues. Aty shpërthimi i të gjithës, dolën të gjithë palët e thyerjes së kushtetues. Pa, tani ai bëm në protestë. Të pasuron kundër argumentin tënd. Protestën e bëra unë zotri, nuk e bëre ti. Arsyem se bëra i di më mirë se ty. Për dhunën policore 4 ditë nga 21 janar. E kupton kush është shembulli i çfarë i bën policia në vend dhe qytetarëve që protestojnë. Është 21 janari. Dhe nuk ka për të pasur në ditë si ajo. Përballë parlamentit u bë vetëm dhe vetëm për thyerjen e kushtetutës, që edhe kolegët e mi kanë bërë shumë gabim se do mbajnë përgjegjësi, jo vetëm para qytetarëve, po gjoja edhe me këtë reformën në cilën po përpiqen të bëjnë. Ashtu siç më mbajnë sot në Rumani, po s'mbajun për çfarë do mbajnë përgjegjësi? Para një muaji, kur u shpall data e protestës, ishte casus belli, pra arsyeja pse duhej vajtur në luftë, ishte sepse po bëheshin shkelje të mëdha
me reformën drejtësi dhe kishin thënë dhe ndërkombëtarët dhe këta dhe ata dhe pastaj ndërsa të gjithë palët dolën dhe u bën dizinformuar pak partia dhe jo më vonë se para 3 orësh ambasadori amerikan ju sqaroj që kjo pjesë nuk ka absolutisht asnjë lidhje pra me qëndrimet politike, pastaj u kthyen te ekonomia. Nga ekonomia vajtëm te rendi dhe kur jepen fakte për rendi del një polic në veri dhe një maskarat tjetër. Të gjithë duhet shkojnë para drejtësisë, atje ku duhet të shkojnë. A ka mundësi dhe do vej para drejtësisë për të gjithë fajet që ka bërë. Dhe unë jam shumë dakord me këtë. Por ajo që po të them është kjo. Drejtësia nuk gjehet në rrugë. Drejtësia është një institucion që ngrihet duke ulur 2 palë aty për t'i folur. Ekonomia nuk gjehet në rrugë. Ekonomia është diçka që duhet përveshësh mëngët dhe t'ulesh të punosh. Edhe rendi nuk flitet vetëm me demagogji. Jo, por duhet t'ulesh aty. Ju jeni bërë për të përfaqësuar njerëzit dhe jo vetëm në rrugë, në institucion. Problemi i madh është jo, të mbaroj të pikën e fundit. Vetëm të them të fundit. Nuk do bëjmë as për Partinë Socialiste, për Partinë Socialiste, një minut. Për Partinë Socialiste, këta kur janë në pushtet, thonë, neve nuk i bëjmë do të se ka qenë Partia Demokratike në pushtet. Kur i dështon e i gjithë, thonë, e ka fajnë opozita. E ka fajnë opozita që nuk hymë neve në BE. E ka fajnë opozita pëse ka rënë ekonomia. Më lërë se nuk ka Po ja, një minutë, ka 30 minuta që vdetesh. Problemi më i madh i një demokracie të vogël apo një demokracie të dobët është ekzistenca e institucioneve të forta. Dhe një problem shumë i madh që opozita nuk po e shikon kurse është që nuk është duke sulmuar atë policin atje apo të maskarajnë diku tjetër. Është duke sulmuar institucionet e shtetit shqiptar, që i shërbejnë qytetarëve shqiptar, mirë apo keq, hajde ulemi t'i reformojmë dhe që do jenë aty për të shërbyer edhe nesër. Diferenca është kjo, ne duhet të jemi në një a ka mundësi ta mbaroj dhe fol. Ne duhet jemi në të njëjtën tavolinë duke folur se si do forcojmë institucionet. Që institucioni të jetë një sistem dhe jo një maskara. Sepse përjashtimi nuk e përbën rregullin. Tani vazhdo. Një institucion që drejtohet nga një njeri që interes parsor ka, o të mbush xhepat e vet, o të bëj shefin kriminalëve që të marrë lekët dhe të mbledh votat, nuk mund të jetë kurrë një institucion. Ti forcon drejtësinë që ai njeri të jetë jashtë dhe vini më i mirë. Dhe ajo drejtësia, e di ja vetëm për drejtësinë, një fjali për drejtësinë. Ajo drejtësia bëhet drejtësi kur ke vullnet për ta bërë drejtësinë. Sigurisht, me Kozmaja nuk ka drejtësi, ish sigurisat e shtetit nuk ka reformë drejtësi. Po ju po merrni me emra të përveçëm, jo ne. Merë mund që që minutat e fundit. Nga protesta... Ju e vini aty, unë merë me emrin e përveçëm që që matë punë, si s'do merë mund. Baleo, mund të ashtaj? Po, falë. Nga protesta e fundit e përballë parlamentit, pam konfrontim me forcat e policisë, pyetja e me fundit për gjithë është, ka rrezik që të precipitoj protesta sërish kështu? Unë mendoj që këtë pyetje duhet t'ja bënin rreth parë përfaqësuesve të majorancës. Po bëj të dyve sepse secila nga palët ka akuzuar 4 vjet palën përballë nuk ka pasur asnjë problem. Derisa u vendos që të kishte probleme. Sjellja e policisë së shtetit është kuptuar tani që është një sjellje që vjen si pasojë e urdhrave që e kemi kuptuar po ashtu vijnë nga përfaqësuesit politik. Siç ndodhi në Verri dje, që ata dolën protestuesit atje me të drejtën e Zotit, më paqësor nuk kishte ku të bëheshin, i dhunuan, i çuan në komisariate, nga ta dim ne që nuk do bën të njëjtën gjë. Për një gjë të jeni të sigurt, nga ana e opozitës dhe nga përgjegjësia jon politike, protestat do të jetë paqësore, do jetë masive, do të jetë shumë në numër, do të jetë shumë të mesazh, do të jetë një protestë e cila do të vazhdojë, po nuk ka as pak qëllim që të krijojë trazira të natyrave të E keni këtë? Po këtë duhet ta përgjigjeni ju, pra se ju i futët ndruat atë shkretet atje. Të shikoj anë të gruan. Ishte gjuna. Po sepse në qoftë se ka një që bën dhe ti e përfaqësuesi një grup që mund të ketë hedhur deputetën e LSI-së. Policia e shtetit mbaj përgjegjësi, nuk mbaj unë si deputete. Edhe ti mund të jesh përfaqësues e një njeriu që ka hedhur një grup. Po nuk të quajnë njeri fajtore për këtë apo jo. Ajo polici që dhunoi deputetën atje dhe sa fal se nuk njofte që je deputete. Se s'ka problem nëse si je deputet. Ma lat fjalën mua sipas logjikës së Kedit, i bie që do mbaj përgjegjësi policia për flakadanët që u hodhën në parlament, për çizmet që u hodhën në drejtim të qeverisë, për veprimet e dhunshme, për gjithçka që ndodhi nga përfaqësuesit e opozitës në dhuna ndaj deputetëve në çështjen e çizmja ishte reagim. Faktet se çdo gjë që si pëlqen është çështje në hetim. Çizmja ishte reagim. Ne kemi këtu në shkuptim si është e vërteta. Çështjet le dalin hapur.
Në të nxjerrim më afër, deputetja nëse isu dënuar nga policia e shtetit dhe qeverisi shkojnë një qizme, mund shkonin edhe dy. Po për çështën time s'ka flas fare se tha kërkoj falje publike nuk e dënojnë. Kjo është çuditje. Okej, thashë e kishit fjalën e këshillës me zotin Mehmeta dhe nuk kisha dieni falje, nuk mbajmë përgjegjësi. Vresëm dy vetes mbajmë përgjegjësi, edhe ndajmë deputetës mbajmë përgjegjësi. Është një gabim shumë i madh i juaj që shumë herë na ngatroni me veten. Ka një ndryshim shumë madh midis opozitës dhe majorancës sotme, apo midis Partisë Socialiste dhe partive që përfaqësoni ju. Ne na ndan një çështje. Të lutem, ne na ndan një çështje. Ne na ndan disa çështje. Çështja që është më e rëndësishme, është çështja e përgjegjshmërisë. Mbi të gjitha na ndan ju dhe përgjegjshmëria s'keni asnjë lidhje. Ose aftësia për dëgjuar, ju dhe përgjegjshmëria s'keni asnjë lidhje me njëri tjetrin. Çështja e përgjegjshmërisë është një çështje që definitivisht na ndan Partinë Socialiste nga ju. Dhe kjo është një çështje që e kanë vulosur shqiptarët me votën e tyre. Edhe mashtrimin e sepse Shqipëria, zonja Eni, është një vend me shumë probleme. Shqipëria nuk është fushë me lule. Sigurisht, Shqipëria ka probleme me shumë çështje, qoftë edhe me rendin, qoftë me personat inkriminuar. Ne nuk themi që Shqipëria është fushë me lule, po këto nuk mund ta baltosin për një situatë të caktuar të gjithë institucionet dhe të gjithë qeverinë e para. Ne po luftojmë që pikërisht këto çështje, jo vetëm në bazë të reformave tona për sundimin e ligjit, por edhe për reformën drejtësi, janë çështje të cilat të luftohen çdo ditë derisa shqiptarët mund të kenë shtetin që meritojnë. Ama për pyetjen që bët ju, pyetja në fakt se si do të jetë protesta nuk është një pyetje që i duhet bërë majorancës dhe qeverisë. Ju s'keni shqetësim? I duhet bërë opozitës. Unë nuk kam ndonjë shqetësim, sepse në fakt zonja Keidi tha që protesta është e qytetarëve, ne po i bashkohemi. Në fakt është opozita, Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për integrim, ndoshta, po thatë ne po i bashkohemi qytetarëve, po organizojmë ata. Datën, vendin, iniciativën. Për këtë proteste ka marrë opozita. Por dua të dalë diku tjetër, më Kedi. Dhe sipas kemi ligje në Shqipëri, të cilat përgjegjësinë për organizimin e një proteste paqësore dhe mirë se ardh protesta, sepse e shëndetshme është në demokraci, kushdo që organizon, por sipas ligjit, kush është organizator, mban përgjegjësi që protestat jetë paqësore. Prandaj shpresoj që vërtet protestat jetë paqësore. Eksperienca fundit e dhjetorit në kuvend nuk na e dha një ndjesi të tillë, por shpresoj që kjo ndjesi të jetë e gabuar dhe të mos ndodhë më. Nuk besoj se jemi më në vitin 2011, në 21 janar, ku 4 protestues u vranë në mes të bulevardit, kjo s'ka për të ndodhur kurrë, dhe përkundrazi, policia është në shërbim qytetarëve, në shërbim protestuesve dhe sipas ligjit ka për detyrë t'i mbrojë ata në mënyrë që ata të organizojnë një protestë paqësore. Përgjegjësinë për veprime dhune, përgjegjësinë për cënim të integritetit, jetës, pronës njeriut etj. Do ta mbajnë organizatorët e protestës që duhet të kenë kujdes për këtë gjë. Tani, ja u thash edhe një herë, mos aludoni me veprime të cilat mund të jenë sporadike dhe të individualizuar. Të gjitha të justifikojmë ne, po t'jetë e keqe, justifikojmë gjitha. Nëse rasti që ju treguat është ashtu dhe është bërë denoncim, e ndjekim së bashku derisa kundërshmëria dhe përgjegjësit të dalin para ligjit. Përgjegjësinë tonë e kemi vite dritë larg përgjegjësisë tuaj dhe nuk ka krahasim midis nesh për këtë gjë dhe këtë gjë nuk e them unë. Të gjitha sinqeritetin, po më tepër sinqeritetin, sinqeritetin mbi të gjitha të ndryshon e rëndësishme në këtë proces një brejtëri që ka asnjë interes, asnjë shkuar gjata, dialog. Në momentin që përgjegjësia dhe sinqeriteti, po të flasim për pjesën tuaj, pastaj e diskutojmë me Bashkimin Evropian. Ky është një proces i cili nuk është për Partinë Socialiste. Nuk është për majorancën, është për Shqipërinë. Dhe ky është një proces të cilin ju duhet ta bëni pjesë të agjendave tuaja politike. E kemi ne emër integrimin dhe se nuk e do të reformën drejtësi dhe nuk ju përqejnë veprimet të cilat jemi më të hapur, po reforma drejtësi, po reforma çfarëdo, nuk intimidohemi as dhe vjen kundër agjendës së Shqipërisë për bashkimin. E di ku që ka problemin e reformës drejtësi. Kontinentin dhe me institucionet e Kryeministri Bashkimit shndroi rregulloren se ka hallë se kërkojnë ca deputet tjerë Partisë Socialiste për të çuar paragjykatës dhe s'di
interesit të Ajo mbrojtë të rregullore tjerë. nuk po ndryshon me asnjë qëllim, ke ca ndryshime kushtetuse dhe veti ke votuar ato ndryshime në mandatin e kaluar dhe ajo rregullore vetë përfaqësuesit e partisë tuaj bashkohuni me ne, shprehur që rregullore bashkohuni me ta heqim imunitetin e deputetëve, bashkohuni me iniciativën tonë, ta heqim Ju lutem se nuk ka minuta, nuk do të flasim më pas kolegët tuaj. Standardet e drejtat ndërkombëtare kanë vendosur ata që janë baballarët e shtetë formimit me vite, nuk i vendosni ju. Këtu e kemi një frikëm. Ky është standard. Standardet tona janë ato që që ka ka përcaktuar Bashkimi Evropian dhe ne po shkojmë drejt atyre. Jemi të hapur, mos kemi fare imunitet. Po hajde një komision. Zonja ju lutem. Ju lutem. E ke iniciativë të depozitit, e ke iniciativë të depozituar me veprime. Ju lutem, do duhet ju mikrofonin. Mehmetaj, të lutem, Valliu. E para njerë, këto tila janë disa gjëra që në ndajnë. Neve në ndanë krimi. Ne nuk bashkëpunojmë do të me ta, ju bashkëpunoni. Neve në ndanë pasioni i kësaj partije që ti përfaqëson për të ruajtur traditën e saj komuniste. Është në genetikën tuaj, mos të kuptoni se çfarë është protesta dhe se çfarë janë zgjedhjet. Unë tash protesta qofte mirë se ardhur. Dhe është e shëndetshme në demokraci. Ta mbaroj se janë 5 minutat e fundit duroni. Unë e kuptoj që ju jeni në ankth nga kjo revolt popullore e cila po lind tani dhe do të vazhdoj në kohë shumë të gjatë, do vazhdoj për një kohë. Ankthit është një fjalë që nuk ka lidhje me... Dakor. Unë e kuptoj atë pjesë dhe nuk ka problem. Mos u shqetësoni, Partia Demokratike nuk inspiron dhunë, inspiron demokraci, si në 92-shin. Juve jeni ata që keni probleme me dhunën. Dhe e keni treguar, flakadanët tonë nuk e bën me gjak Florida Kërbaçin, e bëri policia juaj. Jo flakadanët tonë. Dhe ajo qizmja atje, ta mbaroj unë të ludhem, të gjoha shumë vëmendje. Dhe ajo qizmja atje ishte një reagim dhe asaj paturpsie. Po më e paturpshme ishte deklarata e kryetarës Komisionit Sigurisë që tha e goditën se nuk e njohën për deputete. Sepse po mos t'jesh deputet nuk ka problem. Kjo është teza juaj. Kjo është ajo rrugë që ju njihni. Dhe për ta përmbyllur diskutimin tim, kjo protestë që po vjen nuk është e papritur, por është tani pika kulminante e meskinitetit kësaj qeverie ndaj qytetarëve shqiptarë. Dakor, pra po ju, ti që mos bëjmë propagandë, lutem Valliu, ju prisni që në fund të kësaj proteste, Edi Rama t'jap dorëheqjen? Kjo është dhe? Shiko, kjo është... Si do ta detyroni? Kjo është një aksion politik. Aksionet politika kanë zhvillime. Organizimi i një proteste është një gjë. Dhe se çfarë do të ndodhi pas protestës është diçka tjetër. Ajo do të shihet nga reagimi i mazhorancës, ajo do të shihet nga reagimi i opozitës, nga reagimi i shoqërisë shqiptare. Na shpjegoni një gjë, do ketë përshkallëzim protestës, protesta do të vazhdojë me ditë, do ngujojeni aty, ka një plan të tillë apo jo? Qytetarët derisa të gjejnë dhe të marrim përgjigjen e kërkesës që ata kanë që kjo qeveri të bjerë Edi Rama tik dhe të ndërtohet një qeveri e cila do të jetë antimafia, do të jenë ata që do ta çojnë procesin deri në fund. Kjo është dëshira jonë, kjo është dëshira në rast pare e qytetarëve dhe si do ta bëni konkretisht? Do rini po patjetër do vazhdojnë po patjetër do vazhdojnë protestat. Nuk është një ditore, është një çadër tjetër. Prandaj po të them që ky është një fillim i një aksioni politik. Nuk as qef nuk ka lidhje. Ka lidhje me konceptin e protestë. Ky është fillimi i një aksioni politik i cili do të përfundoj vetëm me dorëheqjen e kësaj qeverie dhe jo për teza dhe arsye politike. Ndaj sot sikur asnjëherë më parë kërkohet bashkimi me të majt dhe me djath dhe me çdo parti politike për të krijuar frontin opozitar, sepse nuk është për çështje partijake, është për çështje kombëtare, sepse largimi i 460.000 qytetarëve shqiptar është çështje kombëtare dhe jo partijake, as e Partisë Socialiste dhe as e Partisë Demokratike. Lutem shumë shkurt. Gjithçka është çështje kombëtare dhe kjo gjë është kërkuar 3 herë. Po ju s'ka çështje kombëtare se vërtetë me votën në OKB. Lidhja që ka gjithsecili, jo vetëm këtu, po dhe aty jashtë, pra në rrugë do dilet me përgjegjshmërinë. Përgjegjshmëria është diçka që duhet pasur ndaj vetes dhe kauzës së madhe. Dhe përgjegjshmëria në këtë rast është dhe ndaj imazhit të vendit. Ne kemi një problem shumë të madh që kemi një opozitë e cila duke qenë që nuk ka një
argument apo një retorik dhe është një depresion postzgjedhor, tani po përpiqet të ngrejë çdo gjë dhe duke u marrë dhe me emra të përveçëm, duke për të sulmuar institucionet dhe imazhin e vendit, duke ndjerë që ka diçka që po ndryshon vërtet në Shqipëri dhe që vjen që nga ekonomia dhe deri tek procesi integrimit evropian. Nuk do me thënë që Shqipëria nuk ka probleme. Nuk do me thënë që nuk janë të vërteta probleme dhe raste sporadike dhe probleme që janë sistemike. Do me thënë kjo, që një vend që ka probleme duhet njëkohësisht që ata që janë klasa politike e para të dinë të dëgjojnë, e dyta të kenë dhe vullnetin për të ulur në tavolinë dhe për të zgjidhur këto probleme. Po për ta bërë këtë duhet kesh një plan. Nuk duhet të flësh gjumë 3 muaj dhe çdo 3 muaj kujtohesh në thret të majtë të djathtë të vinë aty, nuk të del njeri, ju vetë shtëpi më shtëpi ti mbledhesh. Shqipëria duhet të kishte një klasë politikanësh që ulen dhe zgjidhin problemet në mënyrë sistemike. Arroganca me cilën ju flisni është arsye se njerëzit do vinë të protestojnë. Është vetë për dignitetin tuaj dhe për arrogancën tuaj. Kjo do jetë arsye kryesore. Ju duhet ulemi në tavolina dhe të forconi ato institucione që mos ketë lidhje kush është keqja apo kush është tjeri. Është shumë e vështirë për ju të jepni leksione. Arroganca juaj do t'jetë ajo që do t'i sjellë me qindra mira banorët atje përpara kryeministrisë me datën 27 për dignitetin e tyre, nuk kanë të drejtën të kërkojnë të ndryshojnë nga rruga. Si s'pas kanë të drejtën të kërkojnë të ndryshojnë, ka ik diktatura, si s'pas kanë drejtën të ndryshojnë, si s'kan drejtën nuk e gjuarni, as zgjedhjet parakoshme, as protesta. Çaj dini protestat jo manifestime politike, prandaj të thash, është në genetikën tuaj mos ta kuptoni se çfarë është protesta. Prandaj ta thash në fillim se ti nuk e kupton. Ti nuk e kupton. Genetik partijake po them, jo ty si një person me procese, meru me institucione. Po them për partinë që sistem. Është në genetikën e partisë tënde që ti mos ta kuptosh se çfarë është protesta. Nuk është manifestim politik zotëri. Mehmetaj, Gjafaj, faleminderit. Jo, të krahasoj me partinë që je, që është partia punës shqiptare. Partitë krahasoj. Të shoh që nga njerëzit që e përfaqësojnë partinë. Me intervistën e smëkurës, ritransmetimi i këtij emisioni është sonte rreth mesnatës. Natën e mirë, faleminderit që ishit me mua dhe na ndoqët.